Ne nuk duam të na lënë të kandidojmë për bashkinë e Tiranës. Nuk e di pse, ndoshta se na kanë frikë, ndoshta se bëjmë shumë zhurmë, ndoshta se themi të vërtetën. Mirpo, fakti që ata që kanë shumë pushtet dhe shumë para nuk duan të na lënë, për ne nuk është arsye për të stepur, por është një motiv mjaft i fort për të ecur përpara. Në shumë vite aktivizëm, ne ja kemi dalë pavarësisht vështirësive. Kështu që nëse institucionet do na thonë duhen 3000 firma qytetarësh që kandidonin në bashkinë e Tiranës, në emër të lëvizjes bashkë ne do t'i mbledhim. Po na thanë nuk lejohet, duhen 7000 firma për të kandiduar si pavarur në bashkinë e Tiranës, ne do t'i mbledhim. Po na thanë kocë u teket, duhen 70000 firma për t'ju lënë që të kandidonin në bashkinë e Tiranës, edhe 70000 firma ju betohen do t'i mbledhim. Ne do të shkojmë derë më derë, rrugë më rrugë, aty ku ka qindra mijëra bashkëqytetarë, të pakënaqur, të mleposur, por nga ana tjetër edhe me dëshirë e shpresë. Kur kemi biseduar javët muajt e fundit për kandidimin zgjedhjes, sidomos për bashkinë e Tiranës, sigurisht shumë prej nesh ishin të vendosur, entuziastë, do ta bëjmë, do hyjmë, do fitojmë, do bëjmë shumë shka. Mirë po edhe mes nesh, edhe mes dashamirësve, her pasere dikush pyet, e thoshte, mos është e parakoshme, me merak. Dikush më thoshte mua, mos ndoshta nuk duhet digjesh kaq shpejt. Unë e kuptoj skepticizmin, e kuptoj edhe dashamirësinë edhe merakun, po gjithë tyre njerëzve të zemrës që se dhe që kanë pasur të merak, duhet të përgjigjem sot me vargjet e poetit turk Nazim Hikmeti, i cili thotë kur vjen puna për djegjen, po nuk u doja unë, po nuk u doje ti, po nuk u dojmë ne, këti se rësire, si do grisat. Sigurisht, asu nuk do të digjem, as njëri nga shoqet dhe shok të mi të vizis bashkë do të digjet, as njëri këtu dhe në qytet nuk do digje, sepse ne kemi fuqin të nga dhënjej. Ne bashkë këtu, ne me shume më shumë të tjerë, aty jashtë në qytet, kemi fuqin të bëjmë të pamundurën të mundur dhe të mundshmen të sigur. Do të bëjmë. Tirana e sotme është një qytet i kapur, i pushtuar, nga një kryetar bashkije funde krye i korruptuar dhe një grusht oligarkësh. Tirana e sot me shetyrja, nuk është jonë, nemi thjesht banor, qytetar të saj. Në Tiranë e tyre, Tirana e tyre është një qytet i shtrenjtë, është një qytet i ngushtë, është një qytet mbytës, është një qytet pa shkollë, është një qytet pa trotuar, është një qytet i trafikut dhe i trafikantëve. Është një qytet, le themi, ku njeriu nuk gjen një park, njeriu nuk gjen një këmbë lojrash, njeriu nuk gjen një vend për të pushuar. Është një qytet pa gjelbrim. Në Tiranën e sotme, çmimet e apartamenteve po i afrohen vrullshëm Parisit dhe Romës. Ndërkohë që ju thash, në Tiranë e tyre, oligarkëve, pushtetarëve të korruptuar, jetohet keq, jetohet shumë keq. Ama çmimet janë si në ato vende, qira, po rriten dita ditës, e shohin këtë njerëz të thjeshtë, punëtorë, klasa e mesme, po edhe studentë, që duhet të vinë në këtë qytet, dhe për të jetuar, do duhet të paguhen qira gjithnjë më të shtrenjta. Tirana e tyre është një xhungël ku operon logjika e fortë. E sa më i fortë e i pasur ti jesh, aq më tepër qyteti është ty. Është ty për të ndërtuar kullën ku ti do punosh në mes të qytetit dhe për të ndërtuar lagjen rezidenciale luksoze në periferinë e qytetit. Kushtet e tjera duhet zihen me njëri tjetrin për një copë vendi në rrugë. Duhet ecim në rrugën e makinave, sepse në gjysmën e rrugëtimit ton
thjesht nuk ka trotuar, ose trotuarët janë thjesht 7 cm. Në Tiranë e oligarkëve dhe Eterion Veliaj, funksionon logjika që ka pas përmend një sociolog urbanist francez, ku qyteti është thjesht një hapësirë konsumi dhe një vend po konsumohet hapësira. Në këtë kuptim, do të kesh para që të jetosh mirë në Tiranë, do të kesh pushtet që të jetosh mirë në Tiranë. Për të tjerët, sidomos për më të topit, për ata që kanë më shumë nevojë për qytetin. Për fëmijët dhe të moshuar, Tirana e tyre është një qytet, armiqësor. Unë e kam pasur gjithmonë si tjetë klasë vetë parë. Them, unë, e tregoj dhe një histori për vete. Po, me që më ka zënë rota bishtin, si thonë, nuk e shmangë në lotë, kështu që para për kitë, dhe kërkoj falje, si do mos atyre që njohin më shumë për këtë lloj shkelje, e ta quajmë kështu. Që do flas pak për vete. Unë kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Edhe besoj se do vdes në Tiranë. Nuk e them këtë si që bën të këtu në kush, për shumë sekretari bashkisë, qytetit, që quen dhe studentët konviktorë. Nuk e them këtë për të mburu, për të vequar nga tjera. Për e them edhe për një arsye. Unë nuk kam qytet tjerë. Asë në Shqipëri, asë në Bollë. Nuk kam qytet tjetër ku të ndihem tamam si në shpinë time. Ku në çdo rrugë e në çdo vend, në shkolla, në oborre, kudo, të kem nga një kujtim, edhe të kem njerëz, shikoj, imagjinoj njerëz, dhe themi që dikur i kam takuar, apo kam darë një pjesë jetës me ta. Këto të kasi për familjin time, tani. A e dini që kam bërë unë, po e më qënë fëmijë? Cili ka qënë aktiviteti më i shpesh, i përditshëm, që më zinë të ndoshta pjesën më të madhe ditës, po të qënë dorën tim dhe më zinë të gjithë ditën. Sigurisht, ku njerëzit flasin për fëmijërinë e tyre, nga njerë duan të zbukurojnë, duan të thonë shiko, isha në një olimpiadë dhe fitova, jo, ku shka marrë pjesë kur në olimpiadë, ja që pa fitove. Ose kam qënë një kurs, piano edhe muzike, ku t'i më sporti, asë për kurse fatishtë nuk kam qenë. A ishtë kam dorë, u kam qenë i vogër, që atë gjithë të miristime, në Tiranën e dikurshme, që sështë më, ka qenë gjithë shumë e thjeshtë. Nga më gjesi të rinitarë, deri kur më bërtisë e i me kam luajtur, i kam luajtur fen duke luajtur, kudo, poshtë palatit tim, oborit palatit tim, e të shaka të njëtë, tregi informal makinash, oborit ku unë, shokët, shoqet e mi, kemi luajtur për 10 vjetë, ku di unë, 15 vjetë, sa mund të quaj njeri ju i vogël, si është nuk ekziston, kam pas luajtur të një fushë e vogël, midis atyre që janë dy ambasada sot, ambasadës amerikane dhe ambasadës italiane. Kini parasysh për balë liceut artistik? Do thoni ju, ku treshin ka fusha të? E vërte, nuk ka më fusha të, janë 4-5 palate, gjigante që janë gritë. Kam paslu e tur në obori, në fusha, e qyteti studenti, sepse lajja ime është apër, qyteti studenti, kush është student tani, e di shumë mirë që aty nuk ka fusha. Aty është i stacion autobusësh, që qënë njerëzit një glinje, e pasaj është një si pyrë, plerash, e ku di unë, gjithë shka është sëtë. Sot, fëmijët e mi, nuk kanë asë 1% hapësirës, asë 1% të mundësive për të luajtur, si që kanë pasur. Po qëpar kanë? Ata dhe fëmijët e tjerë, kanë mundësin të shkojnë në qendra trektare, të futën aty në ato zgëqet, ku duhet të paguash, për të luajtur 5 minuta, 10 minuta, ku prindit duhet të paguajnë, për të ndejtur aty, pse, se në qytetin ton, grabiqarët e hapsirës, grabiqarët e jetës, grabiqarët e shpresës, thjeshtë në i kanë marë hapsirë, nuk ka parqe, nuk ka këndelurës, nuk ka asë gjërë. Apo, kemi dhe një alternativ tjetër. Të rrimë
si që vinë fëmijët përfaqësisht, gjithë ditën përpara celularit. Nuk është prishur ky brez. Nuk është e thjeshtë ndryshuar kohën. Thjesht sot njerëzit nuk kanë më mundësi, se që që thash, të pasurit e të pushtetshmit, na e kanë vjedhur hapësirën, na e kanë vjedhur mundësit, duan na vjedhin jetën, duan na shndrojnë. Se ta minte vegjën në për eksperimente, që ecin me nxitim, përplasen me styre, dhe harrojnë tjetër. Fani se dole që jashtë programin. Qështë, në këtë përpjekje, do e foja unë për një shumë, inerci, po jo të them ne. Ne do të luftojmë, ne në lëvizjen vashë do të luftojmë, në ratë parë për ata që Zotë mund të në votojmë. Për fëmijët. Për gjithë fëmijët. Tiranë duhet kthehet në ratë të parë e të bëhet qyteti fëmijëve. Pastaj të bëhet njëkohësisht qyteti i të rinjve dhe i të moshuar, i punëtorëve dhe i profesionistëve, i dyqanxhinëve dhe i supermarketëve të vegjël, i vajzave, grave dhe të gjitha shtresave të marginalizuara. Tirana duhet bëhet qyteti i shumicës dërmuese që përmes punës dhe mundit të vetë krijon gjithçka, por nuk merr mbrapsh, pothuajse asgjë. Tirana e nesërme nuk do të jetë e tyrja. Tirana e nesërme do të jetë Tirana jonë, një neje të madhe, të stërmande njerëzish, që duan që përmes punës, krijimtarisë, veprimtarisë, pasioneve, ëndrave tyre, të lënë gjurmë në qytet. Jo duke shkatruar historinë, jo duke zhdukur gjurmët e atyre që kanë qenë përpara nesh, por duke i kultivuar, duke u frymzuar për ty. Tirana dhe Shqipëria nesër do duhet të bëhet një qytet dhe një vend që respekton ata që si janë më, ata që janë sot dhe ata që do të vinë nesër. Tirana, mbi të gjitha, do duhet shndërrohet jo një qytet të keq zhvilluar që varfron dhe shkreton çdo zonë të qytetit. E di që bëhet rreth anë mbarë Shqipërisë. Njerëzit o ikin nga sytë këmbët jashtë Shqipërisë, ose vinë në Tiranë, në këtë qytet të keq zhvilluar. Një krye qytet ka shansin të jetë promotor një zhvillimi qëndrueshëm, jo vetëm për veten e vet, por edhe për mbar Shqipërinë. Përpjekja jonë e përbashkët, do të zhvillohet në Tiranë. Do të jetë për Tiranë, por nuk mund të jetë dhe nuk ka se si të jetë vetëm për Tiranë. Tirana e nesërme nuk do të jetë thjesht dhe vetëm imazhi ku Shqipëria do të shoh veten e vet pas nesër. Por duhet të jetë edhe infrastruktura politike për të sjellë ndryshimet e duhura politike, ekonomike, shoqërore në mbar Shqipëri. Sepse Shqipëria ka nevojë për shpresë, Shqipëria ka nevojë për alternativë, Shqipëria ka nevojë për lëvizjen bashkë, por mbi të gjitha, të gjithë ne kemi nevojë për Shqipërinë. Faleminderit.